Një pronë apo një industri jo e rregulluar si duhet me ligj apo me normativa, me rregullore të qarta, bën që kjo pronë mos kalojë disa filtra gjatë fazës dizenjimit, fazës projektimit, fazës ndërtimit, të inspektimit dhe të dorëzimit në fund. Aktualisht në tregu shqiptar dominohet ende nga kostoja për sa i përket segmentit masiv, të gjerë, rezidencial. Duhet thënë që kanë filluar kohët e fundit disa projekte në Shqipëri, kryesisht me kërkesat investorëve të huaj. Knaufi si kompani globale e shtrirë në të gjithë botën, në gjitha kontinentet, sjell inovacion, sjell kërkim dhe zhvillim, sjell atë që quhet know-how, pra në ndërtim, çka gjitha këto konvergojnë në atë që e bën një ndërtesë më cilësore, më të sigurt dhe në fund fare rrit atë që quhet quality of living apo cilësia e të jetuarit në një banesë.